Unë jem Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe kësë radhe e publikoj videon ku shpjegohet zgjidhja e problemit 2 pjestu për x në 4 orë, dhe më thonë përdojmë me nëzirë derivatin e këti funksioni. E kemë këtë funksion dhe dojmë me nëzirë këtë derivatin. Mundë me rishkru pikës pare si 2 here x në fuqinë e minus 2. Tani, si dojmë me nëzirë këtë, dhe më thonë, derivatin e këti funksioni, e qesim faktorin ka poshtë, krejt për para, minus 2 here. Dhe më thonë, a, ka në altë minus 2 që delë ka poshtë, pastaj here funksionin ashtu që shukon, dhe në fuqinë e minus 2, minus 1. Pastaj, e rishkrym si, minus 2 here 2 është minus 4 here x në fuqinë e minus 3. Dhe kjo rezulton në minus 4 here 1 pjestu për x në fuqinë e 3 dhe në fakt me ka që kemi përfundu mundëm edhe me rishkru si minus 4 pjestu për x në fuqinë e 3 dhe kjo është derivati jon. A, edhe jërë si rikujtim, derivati është kjo, këtu nëse futim për shembull pikën 2, na qëtë pjersin e funksionit ton inicial atje f nga x në pikën 2, dhe më thonë aty ku x është barazi me 2. X barazi me 2. Dhe thëtë këtu në funksionin tona, këtu është një 2, dhe tani kemi këtu një funksion, edhe të kjo pika këtu, derivati nga të regon pjersin. Dhe më thonë, përsa rritet ypsiloni nëse shkojmë një hap në drejtim të x-it në pikën x barazi 2. Dhe me këtë kalkulum derivatën e këtij funksioni.